Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News24. Në lajme do të ndiqni. Ndërtuesit e cilësojnë korruptiv dhe skandaloz vendimin për t'i paguar koncesionarit të landfillit të Sharrës një tarif për çdo ton mbetje të shkarkuar. Ata thonë se kjo tarif rrit kostot mbi ta dhe çmimin e ndërtimeve për qytetarët. Sipas biznesmenëve të ndërtimit, vendime të tilla pengojnë investitorët e huaj të vinë në Shqipëri. Kryeministri Rama bashkë bisedoi sot me studentë të Gjirokastrës për paktin mbi universitetin. Rrugës një grup simpatizantësh të Partisë Demokratike tentuan t'i bllokojnë rrugën, por u ndaluan nga policia. Sali Berisha është shumë i ashpër sot me kryeministrin, e quajti një rrezik kombëtar me cilin nuk mund të ketë zgjedhje. Berisha paralajmëroi se ndëshkimi mbarpopullor për Ramën po afron dhe do të jetë i rënd. Sipas tij, Shqipëria është në kushtet e grushtit të shtetit. Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë shprehet se bojkotimi i parlamentit dhe dorëheqja e deputetëve të opozitës është e gabuar. Për Gjermaninë, platforma e duhur për të zgjidhur konfliktet politike është kuvendi. Këshilli i Lartë i Prokurorisë shpalli mos kompetencë për të shqyrtuar dhe vendosur mbi kërkesën e mëhershme të opozitës për shkarkimin e kryeprokurores së përkohshme Arta Marku. Presidenti i Venezuelës, Nicolas Maduro, ka dhënë urdhër për mbylljen e kufirit me Brazilin me qëllim ndalimin e ndihmave humanitare të huaja. Madje po mendon edhe mbylljen e kufirit kyç me Kolumbin. Dorian Tahirlari, futbollisti i ekipit të Skënderbeut, po përjeton momente të vështira, i diagnostikuar me një sëmundje të rëndë. Klubi korçar ka vendosur që të ardhurat që do të vinë nga shitja e biletave në sfidën e sotme kundër Tiranës të shkojnë për kurimin e futbollistit të ekipit U17. Ju njoh tani për më gjërësisht. Bizneset e ndërtimit vijojnë denoncimet mbi taksën e fshehur që duhet i paguajnë landfillit të Sharrës për shkarkimin e dherave. Ndërtuesit e cilësojnë këtë një akt korruptiv dhe skandaloz nga ana e koncesionarit që shton kostot mbi ta dhe rrit çmimin e ndërtimeve për qytetarët. Sipas ndërtuesve, mënyrat e tilla janë arsyeja se pse largohen investitorët e huaj. Ndërtuesit vazhdojnë ta cilësojnë një vendim korruptiv, skandaloz dhe të padrejtë vendimin për tarifën që duhet i paguajnë koncesionarit Integrated Energy BV në landfillin e Sharrës për çdo ton dhe që janë të detyruar të shkarkojnë në të. Ndërtuesi Arian Leskaj thotë se përpara këtij vendimi të pashkruar për dherat e shkarkuar në landfill nuk paguajnë një tarifë e tillë. Po mu është një veprim i pastër, korruptiv, i pa negociuar me biznesin, i pa logjikuar në detaje se qa janë mbetje dhe çfarë janë dhera që duhet të trajtohen në mënyra të ndryshme. Domethënë, për mua është rast skandaloz. Sektori i ndërtimit është sektori më i ngarkuar me taksa nga gjithë sektorët e tjerë. Përpara ka qenë pa taks fare. Ne po detyrohemi që t'i çojmë në landfill dhe t'i paguajmë taks landfillit. Një gjë që është komplet e padrejtë. Duke denoncuar këtë taks të fshehtë, ndërtuesi Hajredin Fratari shprehet se me këto mënyra po largohen nga vendi investitorët e huaj, të cilët duan të investojnë në Shqipëri, pasi çdo ditë më shumë bizneseve të ndërtimit po ju ngarkohen taksa shtesë. Këto janë taksat e fshehta që kur arrin në atë vend rreth 50-60%. Dhe investitorët e huaj kur vinë këtu çuditen me gjithë këto taksa që janë vënë. Çdo investitor i huaj sa merr vesh çështjen e taksës largohet më njëherë nga ne dhe shkon o Maqedoni o në Malzi. Ndërtoi edhe në Rom, në aty. Dhe nuk arrit ta kuptoj se si të detyrojnë për dherat që ashtu të detyrojnë të çosh atje. Dhe të pagosh një taks për këtë. Ndërtimet që bëjnë në Rom, më jepshin lek për dherat që çoja, sepse i nevojitishin ato dhera ndërtuesve të tjerë ose privatëve të tjerë i nevojitshëm për mbushje. Kjo taks për ndërtuesit është absurde dhe një shqetësim i madh pasi në fund kostot bien në kurriz të konsumatorëve. Praktikisht çdo gjë i është ngarkuar ndërtimit. Sigurisht që ndërtuesit në fund ditës do ja shkarkojnë ke konsumatori, por nuk është e mirë për ekonominë, se sjell frenim, sjell rritje të kostove në mënyrë artificiale. E gjitha kjo ka krijuar një situatë shumë shqetësuese për komplet shoqatën e ndërtuesve. Ne për ditë kemi ankesa nga antarët e shoqatës.
Një situatë e pa precedent ndodh çdo ditë me kamionët në zonën e trajtimit të mbetjeve në Sharr. Koncesionari Integrated Energy BV ka shtuar masat e kontrollit të kamionëve. Çdo kamion i cili derdh dhera apo inerte në landfillin e Sharrës është i detyruar që në daljen e landfillit t'i tregojë përfaqësuesve të landfillit faturën e pagesës që ato kanë kryer brenda në landfill për shkarkimin e dherave apo inerteve. Koncesionari inceneratorit të zonës së trajtimit të mbetjeve në Sharr ka caktuar një tarif 480 lekë për ton për çdo mjet që shkarkon dhera apo mbetje ndërtimore, ndërkohë që merr nga bashkia 29 euro për çdo ton mbetje organike, të prodhuar nga banorët e kryeqytetit dhe zonave përreth. Situata monopol ka marrë miratimin e bashkisë së kryeqytetit. Dje qytetarë dhe mbështetës të opozitës protestuan paqësisht para kuvendit duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Mira njerëz në shesh dëgjuan fjalimet e deputetëve dhe krerëve të opozitës dhe më pas i shoqëruan ata për të dorëzuar mandatet në kryesinë e kuvendit. Gjithçka përfundoi pa incidente dhe me një thirrje të bashkës që betejë për realizimin e qëllimit final të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Lulzim Basha zgjodhi të enjten të njëjtin itinerar si të shtunën, ju bashkua protestës duke dalë nga selia e Partisë Demokratike. Nëse të shtunën folën qytetarët, sot ishte radha e deputetëve që dorëzuan mandatin, i pari që hapi tubimin ishte Ervin Saljani. Lulzim Basha e quajti të enjten si një rrugtim shprese së bashku me të gjithë qytetarët shqiptar dhe u shpreh i vendosur për t'i shkuar deri në fund kësaj kauze. Për Edi Ramën, tërheqja është vetëm fillimi, ai do të shkojë para drejtësisë, i bëj thirrje e policisë shtetit të mos lejoj daljen nga kufijtë e Shqipërisë të pandehurit popullit Edi Rama. Po mos të kërkoni kurrë të pranoj për popullin tim, ato që sot të pranoni kur, për popullin tim. Unë nuk do të pranoj kur, që kushtetuta të kthehet në letër inqenite. Unë nuk do të pranoj kur, kapjen e pushteteve për të pasuruar një grusht njerëzish. Në të njëjtën linjë me liderin e Partisë Demokratike ishte dhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemalli. Ajo tha se opozita nuk mund të bëhet fasade narkoshtetit. Mandatet tona do të digjen për të bërë paktin për shtetin, për të ndërtuar shtetin, për të ndërtuar institucionet, që mos të guxoj më njeri që të vijë në pushtet me paratë e krimit, me paratë e drogës, mbi gjakun e shqiptarëve. Nuk ka më kthim pas, sepse do të na pankojnë brezat e tjerë që do të na vinë. Në fund të fjalimit të tij, Lulzim Basha i ftoi qytetarët që së bashku me të gjithë deputetët t'i drejtohen kryesisë së kuvendit për të dorëzuar dorëheqjen nga mandatet. Impeachmenti bashkë me të gjithë anëtarët deri edhe për pak minuta të opozitës në këtë parlament. Asnjëri mos kumoj, edhe gjithë pastesh në këtë drejtim për të dorëzuar në mënyrë finale dhe paktyshme. Pas kryerjes së procedurave në kryesinë e kuvendit, liderët dhe deputetët e opozitës u drejtuan drejt selis blu. Duke kënduar himnin kombëtar, Lulzim Basha u betua se nuk do të tralltonte kauzën e qytetarëve. Prej ditës sotme, ne jemi qytetarë të thjeshtë me krahun tuaj. Ne ju dhe për ju nisën sot një rrugtim shprese i cili nuk do të ndalet derisa destini europian i këtij vendi të bëhet realitet. Pas një takimi me Lulzim Bashën dhe ish kryeministrin Sali Berisha, Monika Kryemalli foli edhe për mundësinë e bashkimit të ndonjë deputeti të Lëvizjes Socialiste për Integrim me mazhorancën,
Ajo tha se kush nuk do të dorëzoj mandatin e deputetit, do të përfundoj në koshin e plerave. Grupi teknik po punon, por nuk është çështje deputeti, këtu është çështje fryme. Kush deputet do të përfundojnë kazan plerave si ato deputetët e Ukrainës, le ta provoj. Opozita ka vendosur që ta vijojë aksionin e saj, duke i dhënë porosi të gjithë deputetëve që të dalin në terren dhe të zhvillojnë takime me qytetarët, por duke mos vendosur nëse do të ketë sërish protesta të tjera të mëdha. Ndërkaq pak minuta para fillimit të protestës së opozitës, kryeministri i vendit Edi Rama zhvilloi një takim me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi në zyrat e kuvendit të Shqipërisë. Shkojmë tani drejt për drejt tek selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim, është zoti Petrit Vasili në deklarat për media. Do të presim vetëm pak momente, sapo të... Po, ndjekim zotin Vasili. Kryeministri, kryetari i Kuvendit, Ministria e Brendshme, Shërbimi Informativ Shtetëror dhe të tjerë aktorë u bën pjesë të një puçi të vërtet antikushtetues kundër qytetarëve. Në mënyrë të njëpasqyrshme, kryeministri në një media të huaj, pikërisht në rajono, deklaroi që do të ndodhin akte të turpshme kundër parlamentit. Kryetari i Kuvendit mori përgjegjësinë shumë të rëndë publike, duke qenë dhe ai pjesë e këtij puçi, të deklaronte që opozita kërcënon parlamentin dhe organizohet për të dhunuar atë, sipas gjoja shërbimeve inteligjente që kishin informuar këtë kryetar kuvendi. Policia gjithashtu referoi në komunikatën e saj se kishte informacione të plota dhe të sigurta për nxitje të dhunës, organizime të natyrës kriminale dhe synoi hyrja me dhunë në sallën e parlamentit të Shqipërisë. Këtë informacion të manipuluar me qëllimin e vërtet ndalimin, pengimin, dekurajimin e protestës së jashtëzakonshme dhe të paparë të qytetarëve shqiptar, u shpërnda edhe trupi diplomatik në Shqipëri dhe miqve dhe partnerëve të Shqipërisë dhe mediave të huaja gjërësisht. Çfarë ndodhi realisht? Realisht të gjithë qytetarët panë në sy të tyre aneman Shqipërisë, përfshirë dhe mijërat e qytetarëve të shkëlqyer protestues, të cilët gjithë bashkë organizuan një protest shembull në gjitha pikpamjet për madhështinë dhe për mesazhin, që ishte pikërisht e kundërta e këtij skenari puçist, të cilët këta horra që kanë rrëmbyer pushtetin dhe që e përdorin në funksion të frikrave dhe mbajtjes atje të lidhur te karriga, bën kundër qytetarëve tyre. Ata e konsideruan opozitën gjoja një rrezik sigurisë kombëtare. Ku qëndronte ky rrezik i sigurisë kombëtare? Si u përliq? Në funksion po këtij skenario gurzi, u ndërpre dhe lidhja telefonike për orë të tëra. Gjoja me shkakun për informacione që rrezikojnë sigurinë kombëtare. Ishte pikërisht e kundërta, për të lënë organizatorët e protestës pa mundësi komunikimi, që protesta të degradonte dhe për shkak provokimeve të përgatitura me kujdes nga qeveria, kjo protestë merrte një drejtim në atë pikpamje që qeverisë i pëlqente dhe pastaj të demonizoi brenda dhe jashtë vendit. Sigurisht që opozita, duke qenë krejtësisht vigjilente dhe duke pasur informacione për këtë puç, kishte marrë masat saj të plota suplementare për të mbajtur në kontroll të plot mbarvajtjen e protestës, ashtu sikur se ndodhi dhe ashtu sikur se bashkë me mbarvajtjen e saj protesta hodhi poshtë këtë puç të fllihur, të shëmtuar dhe shumë të rëndë që u konsumua përpara shqiptarëve dhe i kundërvijej të drejtës legjitime të shqiptarëve dhe të opozitës shqiptare për të qenë kontrolluese e fortë e një qeverie të kriminalizuar e cila ka uzurpuar vendin. Por, ne jemi këtu publikisht, që jo vetëm ta denoncojmë këtë puç, përpara syve të gjithë shqiptarëve, si një puç të dështuar në mënyrë të turpshme, por edhe të kërkojmë që ato pak institucione që kanë mbetur në shtetin shqiptar, por që lidhen me sigurinë kombëtare të vendit, duke filluar nga presidenti i Republikës, që është kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, prokuroria e vendit, pse jo dhe shërbimet partnere, të hetojnë gjëra gjatë cilat ishin këto informacione të manipuluara dhe mashtruese, që u hodhën dhe u servirën në publik, që lejuan mbylljen dhe bllokimin me telave në gjembat parlamentit,
të cilat shpërndahen për kanceleritë ndërkombëtare informacion të rrem, të cilat lejuan bllokimin e telefonisë celulare të vendit për orë të tëra, duke lënë mijëra qytetarë pa komunikim me njëri tjetrin, qytetarë të cilët mund të kishin dhe problemet personale të gjithfarësht, të cilat bën pamundur të pengonin mbarvajtjen e protestës e cila ja doli të ishte më shumë herë më e shkëlqyer se sa provokimi dhe puçi, por ama vënia përpara përgjegjësisë ligjore. Nga i pari deri i fundit, të gjithë atyre që konsumuan, u bën pjesë konsumator, përdorës të këtij puçi, është një përgjegjësi kushtetuese dhe publike. Dikush mund të thotë që në një shtet kapur si ky, do të vështirë kjo përgjegjësi të dalë. S'ka problem. Ne po e denoncojmë publikisht sot, dhe po bëjmë thirrje thash të gjithë ky zinxhiri që lidhet me verifikimin e çështjeve të sigurisë kombëtare, ku informacionet janë as muhabet e kafenesh, para informacione që duhen verifikuar qartë e mirë nga shumë burime për të mos krijuar destabilitet të vendit, dhe në rast se nuk e bëjnë këta sot, ditët se kur ky verifikim do bëhet do jenë shumë të afërta, por dhe ndryshimi ligjor do jetë nga më të rreptë dhe shëmbullorët që askush mos përdori dot më kurrë shtetin kundra qytetarëve të vet. Jeni shumë të vëmendshëm, qeveritar dhe agjencitë zbatuese të ligjit. Jeni në vëzhgimin shumë të rreptë të opozitës dhe faji është trashur kaq shumë dhe po kaq i rënd do të jetë edhe ndëshkimi do të merrni nesër. U falenderoj. Mendoj që të Petrit Vasilin drejt për drejt nga selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim foli për situatën e krijuar pas djegjes së mandateve nga ana e deputetëve të opozitës si edhe për protestën e zhvilluar ditën e djeshme. Vjojmë mëtej me lajmet, me gjithë paralajmërimet e policisë, qindra forcave të saj të dislokuara në parlament dhe kryeministri nuk ju është dashur të vihen në lëvizje për asnjë moment gjatë protestës, ndërsa Basha deklaroi se 7 ndër 10 polic janë me opozitën. Ndërkaq, policia kishte kërkuar nga autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare AKEP që gjatë protestës të ndërpritej sinjalit telefonik. Nuk pati asnjë incident protesta e opozitës këtë të njëjtë para parlamentit, ndryshe nga sa kishte parashikuar policia, e cila nëpërmjet një njoftimi përshtyp, tha një ditë më parë se protesta do të degeneronte në dhunë dhe protestuesi do të hynin me forcë brenda parlamentit, duke dhunuar personelin e sigurisë, por kjo nuk ndodhi. Protesta u zhvillua paqësore me brohoritje dhe pankarta. Situata u tensionua vetëm pak minuta, ku ndaj policisë u hodhën disa shashka dhe flakadan. Por edhe ky veprim u ndërprej pas fjalës së kreut të opozitës, Lulzim Basha. Policia e shtetit I kishte kushtuar rëndësi të veçantë të ruajtjes së institucioneve, duke angazhuar policinë e rendit, shqiponjat, forcat e ndërhyrjes së shpejtësi dhe snajperistët e Reneas, edhe ndryshimi I itinerarit të protestës nga parlamenti drejt kryesisë së kuvendit, nuk e gjeti të papërgatitur policinë, e cila kishte në gatishmëri punonjës policie, si në kryeministri ashtu edhe te kryesia e kuvendit. Gjatë orëve të protestës, ishte thuajse I pamundur komunikimi telefonik dhe nëpërmjet internetit, pasi kompanitë celulare fikën për disa orë antenat dhe sipas njoftimit të shpërndar në shtyp nga Autoriteti I Komunikimeve Elektronike dhe Postare, kjo u bë me kërkesë nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit për arsye sigurie. Fikja e antenave celulare bëri që mediat shqiptare dhe të huaja që ndoqën protestën të kishin vështirësi në transmetimin live të saj. Për shkak se protesta e 16 shkurtit u mbyll me jo pak incidente, protesta e kësaj të njëjte tërhoqi vëmendjen e shumë mediave ndërkombëtare, të pajisur me kundragaz për çdo rast të mundshëm të përdorimit të gazit lotësiellës nga policia. Gazetar të AFP, Reuters, Sky News 24, Rai Uno e të tjerë kishin zënë vend në hyrje të parlamentit ende pa nisur tubimi. Zëvendës ndihmës sekretari I Shtetit për Europën Matthew Palmer ka zhvilluar biseda telefonike të veçanta me kryetarin demokrat Lulzim Basha dhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhe, të cilëve u ka kërkuar të mos I dorëzojnë në mas mandatet dhe të dënojnë publikisht dhunën në protestë.
Departamenti Amerikan I Shtetit I bën thirrje opozitës në Shqipëri të mos I dorëzojë në masë mandatet dhe të dënojë publikisht dhunën e ushtruar gjatë protestave. Zëri I Amerikës thotë se zëvendës ndihmës sekretari I Shtetit për Europën Matthew Palmer ka zhvilluar mbrëm 2 biseda të veçanta telefonike me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, sipas zëdhënësit të Departamentit të Shtetit, të cilit I referohet zëri I Amerikës si burim, zoti Palmer u bëri thirrje të dy udhëheqësve të opozitës të qëndrojnë të angazhuar në mënyrë konstruktive në proceset demokratike, duke theksuar rolin jetik që partitë e opozitës duhet të luajnë në një shoqëri demokratike. Diplomati I lartë amerikan, siç u shpreh zëdhënësi për zërin e Amerikës, I këshilloi dy kryetarët e partive kundër dorëheqjeve të koordinuara dhe në mas të deputetëve të opozitës nga parlamenti, pasi kjo do të dëmtonte përpjekjet për reforma dhe do të dëmtonte një institucion të rëndësishëm të demokracisë. Zëvendës ndihmës sekretari I Shtetit për Europën, Matthew Palmer, shkruan zëri I Amerikës, ndërsa theksoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për të drejtën e qytetarëve për të protestuar në paqe, u bëri thirrje dy kryetarëve opozitar, Basha dhe Kryemadhi, të hedhin poshtë dhe të dënojnë publikisht gjithë dhunën. Ndjekja e mandateve nga deputetët e opozitës shihet si veprim I gabuar edhe nga Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë. Në një prononcim për Deutsche Welle, Berlini zyrtar shpreh se bojkotimin e parlamentit dhe në veçanti dorëheqjen e deputetëve konsiderohet e gabuar. Për Gjermaninë, platforma e duhur për të zgjidhur konfliktet politike është kuvendi. Ngecja në vend nuk është opsion për Shqipërinë, sidomos kur Shqipëria është në pritje të vendimit të BE-s për çeljen e negociatave të antarësimit, thuhet në deklaratë. Në kohën që parlamenti ka mbetur pa opozit, kryeministri Rama ka shtrirë drejt saj dorën e bashkëpunimit, por duke përjashtuar opsionin e qeverisë tranzitore deri në zgjedhjet parakoshme. Rama tha se djegja e mandateve është një akt I paprecedent në histori, por se qeveria që ai drejton do të shërbejë me më shumë për ulësi. Asnjë lëkundje për të vijuar detyrën nuk shfaqe kryeministri Rama në daljen e tij publike pa akord pas dorëzimit të mandateve nga deputetët e opozitës. Megjithse u tregoi gatshëm se ndaj opozitës, dora e shtrirë do të jetë gjithmonë, ai deklaroi se kjo vendimarrje e opozitës nuk do të pengojë realizimin e objektivave të qeverisë mandatuar në 2017. Dora e bashkëpunimit dhe dialogut me opozitën, pavarësisht vetë përjashtimit të saj ekstrem nga jeta parlamentare, është e shtrirë dhe do të mbetet e shtrirë. Edhe kjo temë me siguri do të ketë kohën e vetë shtjellimit më herët se vonë. Kjo shumicë qeverisëse do të vazhdoj punët për Shqipërinë, jo sikur s'ka ndodhur asgjë. Përgjegjësia jonë është të vazhdojmë drejt në rrugën që na kanë përcaktuar zgjedhësit tanë, si e të shërbejmë me përkushtimin më të madh të gjithë shqiptarëve, pa asnjë dallim. Aq më tepër në këto kushte, kur qytetarët demokrat si përfaqëson më askush në tebullin e demokracisë dhe të fjalës popullit mes dy palë zgjedhjeve. Protestat dhe dhuna e opozitës sipas kryeministrit mund të ndikojë dhe në ngjitjen një hap më lart të Shqipërisë në procesin integrues evropian. Kjo është një goditje që mund dhe të rezultojë fatale për çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian këtë vit. Ashtu sikundër pamjet e turpshme të shtunës, të cilat bën xhiron e botës, mund të kenë pasojë jo të vogla. Përballë akuzave të artikuluara nga opozita për vjedhjen e votave dhe lidhjet e mazhorancës me krimin, kryeministri u përgjigj po me akuza ndaj dy liderëve Basha dhe Kryemadhi. Sa për blerjet e votave, nuk e fshet dot që kur shoh Monikën, që I thret Zotit, të mbrojë Shqipërinë nga blerjet e votave, them se me siguri plotfuqishmi nuk merret me zgjedhje. Sepse për ndryshe Monika do të ishte e para në listën e personave që do të shkonin në ferr për mëkatin e shitblerjes votave. Ndërsa kur shoh kolegun e saj opozitar, që I rëmben mikrofonin nga dora, të dërguars nga qielli, dhe rifillon në qiell të hapur këngën e çadrës, më kujtohet I njëjti zë, në çdo ditë fushatës, që u betoi demokratëve se do t'i çlironte për gjithnjë nga skllavëria e SHPK-s së Monikës, dhe u thoshte merrani lekët asaj, po votën përdori për të fituar lirinë dhe për t'u kthyer në shtëpi. Dhe jemi gati, ne, Partia Socialiste, të marrim çdo masë ligjore për ta rënduar dënimin mbi shitblerjen e votës.
Një mea culpa Rama pati dhe për përgjigjet e tij në rrjetet sociale, të cilat ndonjëherë sipas tij mund të kenë qenë të egzageruara, por jo jashtë pritshmërive. Rama u ndal edhe në gjuhën që përdorën kundërshtarët e tij politik, duke deklaruar se në fjalor nuk do të gjejmë asnjë person të intimiduar prej tij. Kur kam menduar dhe jo më ta kem ngritur, qoftë dhe gishtin e vogël të pushtetit, ndaj kujt më ka goditur dhunshëm, me fjalë dhe jo vetëm. U kam kthyer me fjalë, po, është e vërtet. Ndonjëherë edhe e kam humbur sesin e masës në reagimet e mia. Po ma kur s'do të gjeni në asnjë arkiv që Saliu të kemë thënë kriminal me duart me gjak. Lulzimit të kemë thënë kusar patologjik. Ilirit të kemë thënë horr bulevardi. Monikës të kemë thënë hajduta me çizme. Apo Adashit tim me bojë në parlament të kemë thënë idiot klasik. Do të shkëputemi për publicitet tani. Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, do të vijojmë me lajme diskutimet e paktit për universitetin janë ndalur në Universitetin e Gjirokastrës, ku kryeministri Rama kërkoi nga rektorët projekte konkrete që 2 vitet në vijim të qeverisë së tij të jetë fokusuar tek kantieri i rindërtimit të universiteteve, ndërkohë që me studentët debatoi për faktin e largimit të mjekëve dhe infermierëve, ku kryeministri konfirmoi si të pavërteta pretendimet e ngritura për largimet masive nga vendi. Ajo që infermierët kanë ikë gjithë në Gjermani dhe këtu në për spitale janë berberët, është një legjend. Janë të pavërteta. Siç është e pavërtet që ikjet nga Shqipëria janë fenomeni i viteve të fundit, siç është e pavërtet që vitet e fundit kanë ikur nga Shqipëria më shumë se sa vitet më parë. Janë gjithë të pavërtet, janë historira Kazani, nga cilat po vuan shumë gjithë bota, jo vetëm Shqipëria, lajme të rreme, gjysmë fakte, gjysmë vërteta, që hidhen dhe përzien edhe i krijohen perceptime që janë komplet palidhje me realitetin. Ikin dhe do ikin, sepse nuk jemi në bunkerin e shokut që kishte monumentin këtu përpara universitetit. Jemi në një vend të lirë dhe të hapur dhe nuk jemi ne Gjermania. Kanë ikur mjek, ikin mjek, patjetër që kanë ikur dhe ikin. Sigurisht. Por mungesa e specialistëve në spitalet tona nuk lidhet me faktin që kanë ikur. Lidhet me faktin që për 4 vjet, nga viti 2009 në vitin 2013, u mbyll sistemi specializimeve, u hap një grop dhe për të filluar punën në kantierin e universitetit. Ambicia jonë është që pjesa e dytë e mandatit qeverisës të jetë kantier i universitetit në të gjithë Shqipëri, për çdo universitet. Ama kjo ka shumë lidhje me çfarë do bëjnë universitet. Ne kemi parashikuar fundin e sezonit, ne pastaj do të mbledhim të gjitha dosjet dhe do të bëjmë dosjen e madhe të programit kombëtar të rilindjes së universitetit. Nga pikpamja e infrastrukturës, nga pikpamja e logjistikës, nga pikpamja e mjeteve didaktike dhe konviktet. Dhe në vjesht do të hapim gjitha ofertat. Ish kryeministri Sali Berisha kërkon nga faktori ndërkombëtar që të vijnë në Shqipëri për të njohur realitetin ashtu siç është. Ai tha se ndërkombëtarët e njohin situatën në Shqipëri vetëm nëpërmjet dosjeve që kanë në tryezat e tyre, por gjendja është ndryshe. Sali Berisha lëshoi edhe një thirrje për socialistët dhe një paralajmërim për Edi Ramën. Duke qenë se tashmë nuk do të jetë më në parlament, ish kryeministri i vendit Sali Berisha ka zgjedhur që të komunikojë drejt për drejt me mediat. Duke folur për situatën politike, ai u shpresi i priste deklaratat e ndërkombëtarëve, por gjithashtu i bëri thirrje atyre që të vinë në Shqipëri dhe të shikojnë nga afër realitetin. Në mënyrë të padiskutueshme, asnjë përfaqësues i vendeve demokratike nuk mbështet një veprim të tillë. U bëj thirrje të vinë të shohin realitetin këtu në Shqipëri, në Tiranë, dhe i siguroj se do të gjejë një realitet krejtësisht më të ndryshëm,
nga ajo që mund të kenë në dosjet e tyre në Tovolin. Dorëzimi mandateve në Shqipëri është për diçka të jashtëzakonshme. Në lidhje me disa teza të hedhura se Partia Demokratike i dogji mandatet për shkak se po afron dita e krijimit të SPAK, ish kryeministri cilësoi si marrëzi. Vetëm një logjik primitive që njeriu primitiv, njeriu që s'di të flet i lejon vetes të thotë çdo gjë. Spari, një njeri me imunitet dhe një njeri pa imunitet është dallimi si nata me ditën për akses tek drejtësia. Po tjetë për SPAK-un, në qoftë se duan të barazohen, le të heqin imunitetin edhe jo ta shtojnë. Kështu që kjo është një marrëzi. Teksa i bëri thirrje socialistëve që të largojnë Edi Ramën, ai nuk kurseu dhe një paralajmërim për kreun e qeverisë, duke i kërkuar të largohet që të mos krijojë më pasoja të tjera për vendin. Çdo gjë ka një fund dhe ky fund është i afërt. Thirrje socialistëve, largojeni, të mos e largoj populli, djeshko u fut në bunkerin e Rognerit. Herë tjetër, ata që e panë që hyrin në Rogner do shkojnë ta kapin si ta nxjerrin nga vrime e miut, si miun. Pra më mirë të largohet, mos i kryej trauma më të mëdha vendit. Ish lideri i Partisë Demokratike nuk pranoi të komentojë dhe vendimet e disa deputetëve për të mos dorëzuar mandatin. Një ditë pas dorëzimit të mandatit nga deputetët e opozitës së bashkuar, kryedemokrati Basha ka zhvilluar në Vjenë një takim me përfaqësues të Partisë Popullore Europiane në Asamblen Parlamentare të OSBE-s. Duke cilësuar si shqetësuese situatën e krijuar në Shqipëri, grupi i PPS në OSBE bën të ditur se raportimi i kryetarit Basha ka patur në fokus protestat kundër qeverisë socialiste, korrupsionin, trafikun e drogës dhe zhvillimet jo demokratike në vend. Në këtë seancë të posaçme dëgjimore morën pjesë edhe antarë të Kongresit edhe Senatit Amerikan. Mësohet se gjatë qëndrimit disa orësh në Vjenë, kreu i opozitës ka zhvilluar takime edhe me drejtues të tjerë të institucioneve ndërkombëtare. Pas qëndrimit të disa orësh në Vjenë, Basha rikthehet në Tiranë për të mbledhur këtë pasdite mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike lidhur me hapat që do të marrë opozita për vazhdimin e protestës. Një ditë më parë, deputetët e opozitës dorëzuan zyrtarisht dorëheqjen nga mandati me qëllim krijimin e një krize institucionale që do të detyrojë sipas tyre kryeministrin Rama të japë dorëheqjen dhe pranimin e krijimit të një qeverie tranzitore. Deputeti demokrat Muslim Murizi, i cili nuk ka hequr dorë nga mandati i tij, ishte i ftuar në rubrikën Opinion ku u dha arsyet e tij për këtë vendim. Murizi tha se Basha mori një vendim të pakonsultuar me grupin dhe ngriti pikpyetje për hapat e radhës. Deputeti Murizi tha se do të shkojë në parlament për të ngritur zërin e tij për ndryshimin e kodit zgjedhor. Nuk gjykoj që është një vendim i konsultuar me ata aleat, cilët thash kanë ndikuar fuqimisht në prurjen e Partisë Demokratike në pushtet si në 92-shin edhe në 2005. Dhe që shpresoj që t'i vajnë fre arrogancës, hajdutllëkut, bandave, militantizmit të kësaj qeverisë që është sot në pushtet. Fjalë për fjalë kam thënë, fol me ata që bën të mundur ardhen e PD-s pushtet, prishjen e komunizmit, krijimin e pluralizmit në Shqipëri. Çfarë ka thënë zoti Basha? Nuk ka marrë ndonjë përgjigje shtëruese. Keni votuar ju pro për të djegur mandatet? Po. Në grupin parlamentar, Këshilli Kombëtar nuk ka marrë pjesë. Kam votuar në sinkron me kolegët e mi atje, sepse thash nuk isha vetëm unë që kisha këtë bindje. Por pat dhe kolegë tjerë në Shkodra, në Tirana, që s'donit përmendni në Korça, ishin 7-8-9 deputet. Janë figura të po patjetër, kishte deputet edhe të ri, edhe deputet karriere që ishin skeptik në vendimarrjen e pa konsultuar më përpara me grupin, sepse ne u mlodhëm pasi ishte bë publike ditën e diel që zoti Basha tha do të djegë mandatet. Pastaj u mlodh grupi parlamentar. E zënë do ikë Rama nesër dhe bita fort që të bëhet Muslim Murizi kryeminist. Pa kështu fare, pa u votu. Do ikë, unë thotë hajde merrni ju qeverinë. Na do votohet qeveria? A do votohet në kuvend? Po. Pra kush është hapi i radhës? Çfarë do të bëni ju, zoti Murizi, në një seancë plenare i vetëm në të gjithë vendet e opozitës? Të gjithë deputetët vetëm janë atje kur janë se nuk jemi ansambël. Do të kërkoj këto që thash këtu, po të kenë kuraja ata që janë atje, që të ndryshojnë sistemin që ka kap prej fyti shoqërinë shqiptare. Për mua është plaga më e madhe e një lindje të
mini diktature mes çdo subjekti politik dhe të një neodiktature ndër shqiptarët. Si do ja mbushni mendjen ju deputetëve të mazhorancës i vetëm, ndërkohë që si keni mbushur dot mendjen as kolegëve tuaj të Partisë Demokratike? Kjo është çështje karakteri. Nuk ka vlerë ai mandat, ai mandat që përdorin këta si kartë bankomati për të marrë rrogën është turp nëse nuk votojnë qytetarët. Mbrëm në emisionin të pa ekspozuarit në News24 është diskutuar djegja e mandateve nga opozita si dhe reagimi kryeministrit Edi Rama. Të ftuarit në studio janë shprehur se ky është një veprim i pa precedent, por i duhur sipas tyre, pasi opozita nuk kishte më asnjë mundësi dhe alternativë përballë një kryeministri që ka kapur të gjitha pushtetet. Nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Mbrëm në emisionin të pa ekspozuarit të gazetarit Ylli Rakipi është diskutuar për djegjen e mandateve nga opozita dhe mbi reagimin e kryeministrit Rama. Gazetari Andi Bushati është shprehur se opozita këtë masë ekstreme e ka marrë pasi pretendon se Rama vjedh zgjedhjet dhe se duhet i kishte djegur mandatet që kur u zgjodha Artamarku prokurore e përgjithshme, ndërsa halli Ramës nuk ishte ky, por sjellja e tij në rrjetet sociale. Sot ne kemi opozitën, e cila ka bërë, siç themi të gjithë, një veprim super ekstrem. E ka lënë vendin pa opozitë dhe ka bërë Ramën të vetmin lider që është i gatshëm ta ndrojë vendin në parti shtet. Dhe këtë masë ekstreme e ka marrë sepse këta pretendojnë që Rama vjedh zgjedhjet, që Rama vjedh tek Unaza, që Rama punon për 5 oligark, që Rama bashkëpunon me bandit. Këto janë akuzat dhe për këto po lën mandatet. Dhe ne shohim njeri që ju kërkon falje shqiptarëve, pse është ironik me gazetarët, se ndonjëherë mundet të bëjë në humor apo në sarkazm Facebook, se del me atlete apo me brekushe. Kur dëgjova këtë thash, ore ka i pyetje shumë thjesht që ne ja bëjmë njëri tjetrit biseda në tavolinë. Është budalla apo bën vet? Për mua opozita duhet kishte bërë këtë akt që në momentin që ai parlament zgjodhi me 69 vota prokuroren e përgjithshme. Fatos Lubonja theksoi se këtu ndërkombëtarët janë të blerë nga narkoshteti. Ta ndërkombëtarët duhet ndërgjegjësohen që këtu s'ka PD-PS vetëm, ka një popull shqiptar që po ikën, kupton, të shikojnë ku kanë gabuar dhe vet në gjithë politikat që kanë bërë, në këtë kuptim pra mendoj që duhet t'i shohim me shumë kritikë. Prandaj në qoftë se marrin përsipër siç duan të marrin përsipër procesin demokratik në Shqipëri, duhet të jenë më afër opozitës gjithmonë, sepse opozita bën dhe jo afër qeverisë. Fakti që janë afër qeverisë, po ta them unë dhe po ta ashtu e hedh shumë dyshime edhe për korrupsionin, jo vetëm, sepse të dhash Transparency International thot që grupet lobiste kanë marrë dhe kanë shkuar, kanë punuar për grupet lobiste. Një shtet narkotrafikant që nuk e ka për gjë të bëj lobbying në Bruxelles. Gazetari Carlo Bolino u shpreh se opozita proteston me militantë dhe nuk bëhet fjalë për protesta popullore. E protesta ishin militantët të grumbulluar nga partisë, nuk ishte një nizma popullore spontane. Nga e peti Carlo këtë se me që ishte dukshme. Ishte dukshme? Si që ka dukshme. Absolutisht. Apo mos ishte ata militantët besoj që as të gjitha jemi dakord se ishte mitingje. Razimiri tani, nëse të shkojmë me këtë lloj logjike, që shkuan morën në me logjika e perceptimi ju keni ndërtuar gjithë akuzat juaj. Pra unë mund ta keni perceptim. Ai ishte në Tiranë shtunën? Ai ishte në Tiranë shtunën. Ai perceptimi ishte një miting, për mendimin tim. Enkelida Libe nga Partia Demokratike ka theksuar se s'ka më fasad për një kryeministër të korruptuar. Në fakt, arsyeja më madhore është që këtu sistemi një politik ka rënë dhe dyta, shteti i së drejtës që është gjë më e madhe se sa kaq ka rënë. Zëri i Amerikës i tha të plot, të qartë, me zot fort, se çfarë lloj zgjedhjesh bëhen në këtë vend. Zgjedhjet nuk i bëjnë partitë politike, nuk i bëjnë aktorët politik, këtu i bëjnë ca banda me aktin ton, atë çfarë kemi bërë, nuk kemi më një fasad të debatit parlamentar, majorancë politik, majorancë opozit brenda parlamentit. Kryetaria e LSI-s, Monika Kremadi, ka zbuluar edhe se çfarë bisedoi në telefon me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit. I kam thënë dhe i kam shpjeguar qartë se Shqipëria përfundimisht është ndëruar në një shtet ku lulëzon krimi i organizuar. Ku Shqipëria është kthyer në një lavatriçe të parave të krimit dhe të drogës,
Dhe kjo e gjitha është e bazuar në bazë të raporteve të Departamentit të Shtetit Amerikan. Zoti Palme nuk e dinte që ishte prishur vetëm kërpudha në kryeministri, kujtonte se ishte shëmbur gjithë kryeministria, me ç'kuptova unë. Zoti Palme nuk e dinte që mbi qytetarët shqiptar ishte përdorur gaz helmus luftarak, por mendonte që gra shtatzane, fëmijë, burra dhe gra të vjetër kishin kapur molotovin dhe kishin goditur godinën e kryeministrisë. Bines mund mendonin që ishte marrë penge dhe Edi Rama nga protestuesit e 16 shkurtit. Një 23 vjeçar është gjetur i vetë varur në qelin e paraburgimit të brada sheshit në Elbasan. Ngjarja u konstatua nga gardianët mëngjesin e kësaj të premte. 23 vjeçari Bledar Doda nga Bureli ishte arrestuar 3 muaj më parë nën akuzën e përndjekjes. Ende nuk dihen shkaqet që e kanë çuar 23 vjeçarin të kryej aktin ekstrem, por dyshohet se prej disa muajsh ai kishte shfaqur shenja depresioni. Trupi pa jetë do t'i nënshtrohet ekspertizës mjekoligjore në Tiranë. Dje u mbyll zyrtarisht afati i kandidimit të prokurorëve për të qenë pjesë e prokurorisë speciale që pritet hetoj rastet e korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Janë gjithsej 27 kandidatura në garë për 15 vende në SPAK. Kreu i KLP-s Gent Ibrahimi tha për News24 se për emërimin e tyre do të pritet procesi i vetingut. 27 prokurorë nga gjithë Shqipëria kanë shprehur interesin për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme SPAK. Afati një mujor i lënë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në dispozicion të prokurorëve ka përfunduar këtë të njëjtë. Bie në sy fakti kandidimit të 10 femrave, si dhe 2 kandidaturave jashtë sistemit. Këshilli është në procesin e hartimit të një rregullorie shumë të imët, e cila përmban kriteret përkundrejt të cilave do të vlerësohen kandidatët dhe procedurën do të ndjek Këshilli për kryerjen e këtij vlerësimi. Ai dokument parashikon në gjendjen aktuale kriteret shumë të siç janë aftësia e prokurorëve për të hetuar me eficiencë, aftësia e tyre për të përfaqësuar me efikasitet dhe elokuencë, aftësia e tyre për të përdorur mjetet e posaçme hetimore, për të konfiskuar pasurinë e krimit. Për News24, kreu i KLP-s Gent Ibrahimi sqaroi kriteret mbi bazën së cilit do të përzgjidhen 15 emrat e prokurorëve që do të jenë pjesë përbërëse e strukturave të SPAK. Ajo çfarë mbetet e paqartë është nëse këta kandidat do të emërohen përkohësisht apo do të nënshtrohen procesit të vetingut. Kujtojmë këtu që nga 27 kandidat, vetëm 5 prej tyre janë nështruar këtij procesi. Ligjisht pak a shumë i qartë kur vjen fjala tek emërimi i prokurorëve të prokurorisë posaçme, në fakt është një ngritje në detyrë, nuk është emërim, ata janë prokuror. Mendoj që rezultati final i analizës tonë do të jetë që ne do të presim vetingun për të gjithë kandidatët dhe vetëm pastaj mund të vijojmë me emërimin e tyre. Kreu i KLP-s Ibrahimi dha përgjigje se kur Shqipëria do të ketë prokuror të përgjithshëm me mandat kushtetues. Datën 19 mars Këshilli do të shpalli të hapur garën për prokurorët të përgjithshëm. Po atë ditë do të shpalli edhe metodën e vlerësimit. Kandidatët do kenë 30 ditë kohë dhe ne pastaj 45 ditë kohë. Nga fundi i qershorit gjithçka është e mbaruar sa i takon Këshillit. Pastaj natyrisht është procedura parlamentare, por kjo nuk na takon. Këshilli i Lartë i Prokurorisë shpalli mos kompetencën për të shqyrtuar dhe vendosur mbi kërkesën e mëhershme të opozitës për shkarkimin e kryeprokurores të përkohshme Arta Marku. Këshilli i Lartë i Prokurorisë shpalli mos kompetencën për shqyrtimin e kërkesës së Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për shkarkimin e Arta Markut, të cilën e akuzojnë për shkelje të rënda në detyrë. Pas shumë diskutimesh në mbledhjen që u zhvillua me dyert të mbyllura, qeveria e prokurorëve autorizoi kryetarin e saj Gent Ibrahimi t'u kthejë përgjigje zyrtare subjekteve politike. E quhet në komunikimin administrativ midis institucioneve si mënyrë më të mirë për t'i dhënë përgjigje kësaj çështje. Po cili është institucioni kompetent për shqyrtimin e kësaj kërkese? Gent Ibrahimi u shmang kësaj pyetje. Shkresa nesër mëngjes do bëhet publike në faqen e internetit të Këshillit dhe droni dhe pak. Referuar nenit 149.c e Kushtetutës është gjykata kushtetuese, institucioni që shkarkon kryeprokurorin në rastet kur ai kryen shkelje të rënda profesionale ose etike, apo është dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë për kryerjen e një krimi. Opozita pretendon se kryeprokuroria e përkohshme ka abuzuar me detyrën. Megjithatë, kërkesa e bërë nga 2 subjektet politike për shkarkimin e Markut nuk mund të shqyrtohet, për shkak se gjykata kushtetuese prej muajsh është jashtë funksioni. Ngjasat janë që derisa kushtetuesja të bëhet funksionale, Shqipëria mund të ketë kryeprokurorin e ri me mandat kushtetues.
E tani do të shkëputemi për publicitet. Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, do të bëjmë lajmet, por për një lidhje të drejt për drejt nesër, moti i ftohtë do të shoqërohet edhe me rreshje bore në pjesën më të madhe të territorit. Sinoptikania Adiola Bani do të na thotë nëse do të ketë borë në Tiranë dhe në qytetet e tjera ku e presin me dëshirë. Adiola, përshëndetje. Përshëndetje, Sida. Si parashikohet moti këtë fundjavë, do të kemi borë në mas të konsiderueshme? Në fakt, duke filluar që nga dita e sotme, kemi patur rreshje kryesisht më të fokusuara në zonat veriore dhe në jug të vendit, ku në zonat malore kemi pasur rreshje dëbore, ndërsa në zonën e ulët dhe Bregdet rreshje në formën e shiut. Rreshje do të vijojnë edhe ditën e nesërme, më të fokusuara do të jenë në rajonin jugor dhe jug lindor, ku do të ketë dhe rreshje dëbore, ndërsa për sa i përket Tiranës, nuk pritet në rreshje dëbore, pasi temperaturat, në momentin që vi rreshje, temperaturat janë në vlera pozitive. Kështu që për fat të keq në Tiranë nuk do i shijojmë rreshjet e dëborës. Me shkurtin do të mbarojnë këto temperaturat të ulta, Andiola, si parashikohet ardhja e marsit? Në fakt, temperaturat e ulta pritet të vijojnë deri ditën e hënë, duke u luatur kemi një rënje të ndjeshme duke filluar që nga mëngjesi i ditës së nesërme, ku minimumi do të shënoj -10 dhe maksimumi jo më shumë se 11 gradë Celsius. Pritet që nga e hëna në mesditë të kemi një rritje graduale të vlerave termike dhe muaji shkurt do të mbyllet me vlera pozitive për sa i përket temperaturave, pasi do të kemi një rritje duke filluar që nga dita e hënë. Ndërsa muaji mars parashikohet që të nisë me kthjellime dhe të jetë i ngrohtë, të paktën ditët e para të muajit mars. Po, faleminderit Adiola për informacionin. Një ditë të mbarë. Aksidentet rrugore vijojnë të jenë një ndër shkaktarët kryesor të vdekjeve në moshat e reja, sipas Instat në muajin janar 2019, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 15 nga 13 që ishte në janarin e një viti më parë. Aksidentet rrugore vijojnë të vrasin moshat e reja në Shqipëri. Sipas shifrave të Instat, gjatë muajit janar të këtij viti u shënuan 20 aksidente më pak se i njëjti muaj 2018-s. Kështu nga 134 aksidente rrugore të ndodhura vitin e kaluar, numri i tyre ka rënë në 104. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është shënuar kryesisht nga moshat e reja, 25 deri në 35 vjeç, me një rritje me 30.4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Nga shifrat zyrtare të Institutit të Statistikave, ajo që bie në sy është fakti se nga të aksidentuarit gjatë muajit të parë të këtij viti ka një rritje të atyre me pasojë vdekjen krahasuar me 2018-ën. Numri më i lartë i aksidenteve rrugore gjatë janarit krahasuar me janarin e vitit të kaluar ka ndodhur në Lezhë e më pas në Fier. Organizata botërore e shëndetësisë ka renditur Shqipërinë ndër vendet me nivelin më të lartë të vdekjeve nga aksidentet në Europë, me 13.7 vdekje për 100.000 banor. Një 100 ushtarak të liruar nga detyra do të veshin uniformën e policisë së shtetit. Qeveria ka publikuar vendimin për kalimin e tyre në radhët e policisë së shtetit, si edhe ka ekuivalentuar gradat për kapca. Ushtarakëve u hapet rruga për të kaluar në radhët e policisë duke ruajtur të njëjtën gradë dhe duke përfituar të njëjtat përfitime financiare si efektivët e policisë. Qeveria ka miratuar të mërkurën vendimin për ekuivalentimin e gradave të pjesëtarëve të forcave të armatosura me ato të policisë së shtetit, çka krijon tashmë mundësinë që çdo oficer në forcat e armatosura të mbajë një gradë ekuivalente edhe në radhët e policisë. Kushti është që ushtarakët duhet të kenë dalë në lirim për të kaluar në radhët e policisë. Bashkë me këtë vendim është miratuar edhe lista e gradave të ekuivalentuara, ku grada më e ulët për oficerët në forcat armatosura është ajo e nëntogerit, e cila barazohet me atë të inspektorit në policinë e shtetit, ndërsa grada më e lartë si general brigade, general major dhe general lejtnant në ushtri konvertohet në drejtues madhor në polici. Duke ju referuar ndryshimit të fundit të miratuar në fund të vitit të kaluar për ushtarakët e shërbimit, pranimi realizohet mbi bazë marrëveshjeje dypalëshe ndërmjet ministrit të mbrojtjes dhe ministrit të brendshëm, ku përcaktohen kuotat
dhe strukturat ku ushtarakët do të pranohen. Pranimi realizohen mbi baza konkurrimi, procedurat e të cilit përcaktohen me udhëzim të ministrit të brendshëm. Ky vendim krijon mundësinë që ish ushtaraku i liruar kur të kalojë në radhët e policisë së shtetit të mos humbas karrierën dhe vitet e shërbimit, por të marrë një gradë në polici në përputhje me gradën e fundit që ka mbajtur në radhët e forcave të armatosura. Kalimi nga strukturat e forcave të armatosura tek policia e shtetit realizohet duke njohur vjetërsinë e shërbimit. Qeveria ka miratuar të mërkurën edhe kalimin e kontingjentit të parë të ushtarakëve në radhët e policisë. 100 ushtarak të cilët kanë dalë në lirim do të kalojnë në organikën e Ministrisë së Brendshme. Qeveria kaloi edhe fondin e caktuar për pagat e tyre. Megjithëse qeveria miratoi ligjin për ndalimin e lojrave të fatit pas 31 dhjetorit, ky aktivitet po vijon të ushtrohet në kundërshtim të ligjit nga disa subjekte. Policia e shtetit procedoi penalisht 8 persona në Tiranë, ndërkohë nga aksioni policor që ka nisur në mbar vendin që prej 1 janarit raportohet se janë kryer kontrolle në gati 7.700 ambiente dhe janë proceduar penalisht 70 persona. Policia bën me dije se janë sekuestruar edhe kompjutera, makineta e pajisjet të tjera të ndaluara për lojrat e fatit. Pas arrestimit të Roland Milos, 40 vjeçari që vrau shokun e tij nëpërmet, autori pranoi krimin para grupit hetimor. Ai ka deklaruar se vrau shokun pas sherrit për ndarjen e 3.500 eurove që kishin përfituar nga trafiku i lëndëve narkotike. 32 vjeçari Sokol Rama u gjeti vrarë në makinën e tij në Mbreçdan të Këlqyrës. 40 vjeçari Roland Milo ka pranuar në polici autorsinë e vrasjes së shokut të tij Sokol Rama për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Milo u arrestua një ditë më parë në Vaqar të Tiranës, ku qëndronte i fshehur në banesën e motrës së tij, e më pas u dërguar në komisariatin e Gjirokastrës. Pas gjetjes së trupit të pajetës Sokol Ramës, policia ngriti dyshime të forta se kishte qenë pikërisht shoku i tij autori i ekzekutimit. Sokol Rama dhe Roland Milo bashkëpunonin prej 2 vitesh, kryesisht në vjedhje banesash dhe transportim të lëndëve narkotike. Milo ishte ai që identifikonte banesat nëpërmet, ndërsa vjedhjet kryeshin nga Sokol Rama. Duket se mosmarrveshjet në ndarjet e fitimeve kanë qenë shkaku kryesor i grindjes mes dy shokëve. Së fundmi ata kishin pasur konflikte për një shumë prej 3.500 eurosh që duhet të ndanin mes tyre. Roland Milo punonte si shoferi administratorit të njësisë Frashër dhe kishte përfshirë Sokol Ramën në pazarin e drogës. Ditën kur ndodhi vrasja, ai kishte refuzuar t'i jepte Sokol Ramës shumën e caktuar për trafikun e drogës dhe debati përfundoi me ekzekutimin e tij në kthesën e Piskovës pranë Përmetit. Më pas, Roland Milo e ka hedhur makinën me trupin e pajet në humnerën pranë fshatit Mbreçdan të Këlqyrës, i ndodhur para provave të pakundërshtueshme të policisë, si arma e vrasjes dhe gjurmët e gishtave në makinë. Roland Milo nuk ka patur rrugë tjetër veç se të pranojë akuzën e vrasjes me dashje të shokut të tij. Lezhjani Mirash Luli, që u gjeti vdekur në Selanik, nuk u vra nga djali, por shkak i vdekjes ishte një atak kardiak. Ekspertiza greke ka dalë në këtë përfundim duke liruar nga akuzat të birin 20 vjeçar, të arrestuar më herët me dyshimin për vrasje. 48 vjeçari nga Lezhja që u gjeti vdekur 3 ditë më parë në Selanik të Greqisë, nuk është vrarë nga i biri, por humbi jetën si pasojë e një ataku kardiak. Kjo gjë është faktuar nga ekspertiza mjekoligjore duke shliruar në këtë mënyrë nga akuzat të birin 20 vjeçar, i cili ishte ndaluar si i dyshuar kryesor për vrasjen. Gjykata e Selanikut ka shpallur të pafajshëm djalin 20 vjeçar, i cili më pas u lirua. Trupi i pajeti viktimës ka mbërritur një natë më parë në familjen që banon në Talet e Lezhës, ku do t'i jepet lamtumira e fundit. Vëlla i viktimës, Agustin Luli, ndërsa theksoi pafajësinë e nipit të tij, kritikoi raportimet e mediave që sipas tij kanë krijuar shqetësime të mëdha familjes. Jina të ranum dhe jam shumë i ndinjum, ka që aty në media që kanë spekulua mbi hallin ton, mbi dinitetin e familjes e të fisit ton e të kërit kësaj zonet, të cilët e din vetë se që kanë shkruar në gazeta dhe në televizione që i kanë pa disa njerëz. Do t'ju lutë këtyre medjave dhe të përgjënjeshtrojnë dhe të kërkojnë ndjes familjes dhe fisit ton për këtë lajme të rreme e për këtë gjana që janë ba, sepse na kanë vënë para një pozite shumë vështirë dhe na kanë hidhur balt. Mirash Luli u gjeti pa jetë 3 ditë më parë në një fshat të Selanikut dhe policia ndaloi për këtë ngjarje të birin 20 vjeçar, pasi dyshohej se mes tij dhe babait kishte pasur një konflikt që mund të kishte çuar në vrasje.
por pas hetimeve dhe ekspertizës rezultoi se vdekja kishte ardhur si pasojë e një ataku kardiak. Një predhë është gjetur në një zonë të banuar në Puk, fare pranë pallateve, teksa kryenin pastrimin e territorit, punonjësit e bashkisë kanë konstatuar një predhë e cila dyshohet se datonte aty që prej vitit 1997. Punonjësit kanë njoftuar forcat policore, të cilat nisën hetimet. Po ashtu për heqjen e predhës u njoftuan forcat gjenjere nga Tirana, të cilat do të bëjnë të mundur heqjen e saj. Kjo nuk është hera e parë e gjetjes së municioneve luftarake nga punonjësit e shërbimit të pastrimit. Një vajzë 35 vjeçare ka humbur jetën në një aksident mes ditën e kësaj të premte në Fushkruj. Sipas të dhënave, aksidenti ndodhi në fshatin Larushk të Fushkrujës, ku automjeti tip Renault që drejtohej nga 35 vjeçaria Etleva Alushi ka humbur kontrollin dhe si pasojë është përplasur me një shtyllë betoni. Trupi viktimës është dërguar në morgun e Tiranës, ndërkohë grupi hetimor po punon për përcaktimin e shkakut të aksidentit. Enti regulatori i ujit shprehet se ka ende hapësirë për rritje të çmimit të ujit në vend, nisur nga niveli i përballueshmërisë. Përfundimi për një rritje tjetër të çmimit të ujit shprehet në raportin vjetor të 2018-s. Enti regulatori i ujit në raportin për vitin 2018 shprehet se ka ende hapësirë për rritje të çmimit të ujit në vend, nisur nga niveli i përballueshmërisë. Sipas entit regulator në vitin 2018, tendenca e çmimeve të ujit ka qenë rritëse për shkak të performancës së dobët të ujësjellsave. RU përdor si kriter për përballueshmërinë e pagesës së faturës shërbimeve të ujësjellës kanalizimeve në nivelin prej 5% të ardhurave mesatare mujore të një njësie ekonomike familjare, informacion që e përllogarit dhe e publikon Instat për të gjithë qarqet e Republikës së Shqipërisë. Këto vlera tregojnë se ka ende hapësirë në drejtim të aftësisë paguese për të përballuar rritjen e tarifave. Një tjetër shqetësim i ngritur në raportin e RU-s për vitin 2018 janë edhe faturimet a forfe. Sipas raportit, ujësjellësit kanë abuzuar me faturimet a forfe në rastet kur familjarëve u ka munguar matësi, duke zbatuar normativat të tjera dhe jo ato që janë caktuar nga enti regulatori i ujit. Ankesat e paraqitura në RU me objekt faturimi a forfe zën numrin më të madh të ankesave dhe gjatë vitit 2018. Shqetësues mbetet fakti që shoqëritë ujësjellës kanalizime nuk kanë respektuar normativat e miratuara në rastet e faturimit a forfe 4.5 metër kub në muaj për frym për konsumatorët familjar, por kanë vijuar faturimin me normativa të miratuara me urdhër të brendshëm të organeve drejtuese të shoqërive ujësjellës kanalizime në kundërshtim me aktet nënligjore në fuqi. Për vitin 2018, enti regulatori i ujit thotë se ka miratuar rritjen e tarifave për 8 bashki të cilat kanë paraqitur aplikimet e tyre, ndërsa është duke shqyrtuar kërkesat e 11 bashkive të tjera.